Tash në hymje të Skenderajt, plako, a? Temperatura 25 gradë Celsius. Edhe këto perfekt, a? Perfect City, Skenderaj City, Perfect City. E ndërtim ca firma të mira të mdhaja, traktora, ndërtesa, shihet që ka një zhvillim, një hov të zhvillimit. Rruga qenka mirë, edhe shpejtësia e lejuar 80-60, po, po vishë shpejt, që është është. Shumë mirë kanë ndreq këtë rrugën, domethënë, se di kur kanë ndreq, Kështu ndoshta duhet jetë gjithandej Kosovës, këto rrugë kështu magjistrale që kanë kosto ndërtimit ma të vogël edhe të mirëmbajtjes ma të lehta. Nuk ki nevojë me ndreq autostrada. Kosova është e vogël. Edhe u kry.